Dashur, përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët edhe kësaj jave në Geek Room. Ne sapo jemi kthyer nga Barcelona ku pam pikërisht atë ndodhin më të rëndësishme për sa i përket botës së smartphone-ave në Europë, të paktën që quhet Mobile World Congress. Një pjesë mirë të gjërave ju i pat në fakt në të gjitha live transmissionsat që kemi bërë për gjatë të gjithë kohës në rrjetet sociale, në Instagram dhe në Facebook. Dhe njëkohësisht ne do të flasim për një pjesë të mirë të gjërave që ndodhen në Mobile World Congress sot, por sigurisht që kemi në fakt edhe lajme të reja nga bota e teknologjisë, sepse nuk do fokusohemi vetëm tek Mobile World Congress. Do të luajmë lojën sot, do të flasim për Google sigurisht, do të flasim për smartphone-a, do të flasim për projekte të çuditshme, do të flasim edhe për makinat sot. Kështu që edhe sot kemi goxha punë, ndaj le t'i lëm fjalët dhe le t'i futemi punës. Google në fakt vazhdon që të na rrëmbej zemrat me alternativat që propozon në treg, dhe alternativa e radhës është një aplikacion i cili quhet Google Reply, i cili në funksionin e tij më të thjeshtë duhet që ti përgjigjet mesazheve dhe kërkesave dhe notificationsave që të vinë në smartphone-in tënd në mënyrë automatike. Mënyra se si do funksionojë është sigurisht duke u bazuar tek asistenti virtual i Google-it, i cili, pra që është Google Assistant, i cili duke mësuar mënyrën se si ti e përdor smartphone-in, duke kuptuar oraret e tua, duke inspektuar kalendarin tënd dhe duke kuptuar pak a shumë agendat, duke marrë vesh lokacionin tënd me anë të GPS-it dhe të Google Maps-it, do t'ju kthej përgjigje në kohë reale të tjerëve. Sigurisht që nuk është vetë celulari, vetë smartphone-i që i kthen përgjigjen, vetë Google, ai që i kthen përgjigjen në mënyrë automatike, por gjithçka konsiston në krijimin e templates. Për shembull, dikush ty të dërgon një mesazh, sepse në fakt si aplikacion në fillim fare po shtrihet tek aplikacionet e mesazheve, tek sigurisht mesazhet e brendshme të Google-it të një smartphone i Android, tek Facebook Messages, praktikisht që është Messenger, dhe kam përshtypjen 2-3 aplikacione të tjera, sepse është akoma në versionin beta. Dhe do të thotë që në rast se dikush të sjell një mesazh dhe të kërkon ta zëm për tu planifikuar për të shkuar për Calceto, Google Reply në kohë reale do t'i bëjë një skanim në fakt të agjendës tënde për të parë në rast se në atë kohë, në atë moment ti je i lirë apo jo. Dhe kjo është mënyra ideale si të funksionojë, dhe pastaj ty tek smartphone-i jot të shfaqen disa alternativa se si do t'i kthesh përgjigje. Pra me pak fjalë, asistenti po shkon një hap më tej, çka do thotë se të gjithë interaksioni që ty të vjen nga bota, sepse sigurisht edhe zhvillohet si koncept jo vetëm tek çështja e mesazheve, por edhe tek notifications që ty të vinë nga një aplikacion i saktuar në lidhje me një video që ti do ta shikosh. Mjafton që ta skanoj në kohë reale dhe duke kuptuar me artificial intelligence të gjitha zakonet e tua, do t'i kthej përgjigje për ty, do të ta japi në formën e një mesazhi të predefinuar dhe pastaj ti zgjedh nga alternativat. Çka do thotë se mënyra se si do të interaktivizosh, do të ndërveprosh me smartphone-in tënd, do të jetë deri diku gjysma e punës e bërë nga inteligjenca artificiale. Flasim për zgjidhje të së ardhmes, së cilat do të na i lehtësojnë punët. Gjithse mua nuk më duket dash në fakt. Po flas për një produkt i cili quhet Tap, që në fakt erdhi në fillim fare në versionin Tap Now, sepse kemi folur në fakt edhe këtu në Geek Room për një prototip të një tastiere e cila funksionon në formën e një doreze, që në fakt nuk është as dorezë, por është një shirit i cili kalon nëpër të gjithë gishtat e tu dhe është bazuar në sensorë të cilët e ndihmojnë të kuptojnë pozicionimin e gishtave të tu dhe goditjet që gishtat e tu bëjnë në një sipërfaqe të fortë, le të themi tavolinën përpara. Do të heqin qafe një herë e përgjithmonë tastierën fizike. Çka do thotë se të gjithë mënyrën se si do të interaksionosh, do të ndërveprosh me tabletin tënd, me kompjuterin tënd, me pajisjen tënde smart e cila ka nevojë për një tastier. Tashmë nuk do e bësh as digitalisht, as fizikisht, po do e bësh me anë të gesteve, të cilat gjurmohen pikërisht nga edhe një herë nga kjo tastiera tashmë e re e cila quhet Tap tashmë thjesht fare. Që është në fakt një lloj shiriti gome i cili në fillim fare ishte goxha i trash, goxha i rëndë, i vështirë dhe jo fort i ratshëm për të përdorur, ndërkohë që tashmë ka ardhur në versionin zyrtar si produkt të vlerëshëm, le të themi, i cili gjurmon pra edhe një pozicionimin e gishtave të tu dhe kupton se cilin butoni duke shtypur. Duket e thjeshtë në fillim fare sepse do të mendosh që ndoshta është tastiera bazike QWERTY, ajo të cilën ai stimulon, pra pozicionet, por jo, me sa duket ka një lloj gjuhe të veçantë të dedikuar për të kuptuar se si përdoret tastiera.
prodhuesit tonë që është e thjesht, madje e shtojnë, kanë shtuar dhe disa lora të cilat të ndihmojnë që ta kuptosh, në orët e para do të bëhesh ekspert, thonë ata, por megjithatë duhet parë për tu provuar. Dhe nga ana tjetër funksionon pasaj edhe si një mouse. Pra e gjitha e mundësuar nga gesture controls, nga sensorët të cilët kuptojnë gjendjen fizike dhe pozicionimin e dorës tënde në raport me sipërfaqen ku ndodhesh, dhe do të zëvendësojnë edhe një herë e mirë, një herë për gjithmonë, tastierën fizike. Merremi në fakt edhe me makina, sepse është një emër shumë i rëndësishëm dhe shumë i dashur tashmë për botën, që quhet pikërisht Volvo, një kompani e konsoliduar tashmë makinash që ka prezantuar një alternativë të saj të radhës, pikërisht atje në Stockholm, në vendin e saj të lindjes, që quhet pikërisht V60 dhe është SUV i radhës, që është në fakt pak a shumë kjo tendenca më e fundit e gjithë makinbërësve, prodhuesve të makinave, të automjeteve, kohë të fundit që s'bën duhet të kenë alternativat e tyre të SUV-ve, dhe Volvo në fakt ka një gamë të gjerë alternativash për sa i përket SUV-s. Dhe SUV-ja më e fundit që i bashkohet familjes së Volvos është pikërisht V60, i cili përkundër asaj që Volvo ka premtuar që në 2019 e gjithë kompania do të ketë kaluar tek teknologjia e makinave automjeteve elektrike, vjen me një makinë e cila punon vetëm me diesel, pra me djegje të brendshme, motori i saj është me djegje të brendshme. Vjen në versione të ndryshme, ndërkohë që ajo çfarë ka bërë, le të themi, ka tërhequr kokën është sigurisht sistemi i saj Volvo Care, që është pra pikërisht ky shërbimi i cili të mundëson që me anë të një abonimi të caktuar ti të marrësh makinën dhe të mos shpenzosh nga xhepi jot asgjë tjetër përveç karburantit, dhe në rast se del një version me riti, pastaj sigurisht që mund ta ndrosh të gjë, po sigurisht të lloj shërbimi tashmë më në fund e kanë bërë të mundshëm dhe për makinat, dhe do të vinë disa versione të ndryshme dhe në motorë të ndryshme sigurisht, ndërkohë që pjesa fantastike e makinës është çështja e dizajnit. Sigurisht që Volvo tashmë ka një pozicion të veçantë në zemrat e përdoruesve për sa i përket efikasitetit dhe përdorueshmërisë, por që ambicia e saj më e fundit është çështja e dizajnit, dhe unë jam totalisht i mendimit me ato që thonë njerëzit që është marramëndse. Shkojmë tek lojrat, jo nuk do luajmë PlayStation, pastaj do luajmë PlayStation, por përpara se do luajmë duhet të flasim në fakt për një emër goxha të rëndësishëm, dhe për çudinë e gjithëve nuk është aziatik as amerikan, është europian, sepse ka lindur në Francë në fakt në fillim fare si shërbim, që quhet pikërisht Blade Shadow, që është një konsole e fuqishme, por që qëllimi i saj kryesor është çështja e streaming, sepse kohët e fundit ka tashmë një lloj tendence që të gjithë platformat, duke nisur që nga serialet, por tashmë edhe video games, të kalojnë të gjitha në streaming, duke marrë parasysh që PlayStation ka alternativën e saj që është pikërisht PlayStation Now, duke marrë parasysh që Xbox ka alternativën e saj, Microsoft ka alternativën e saj për sa i përket game streaming, dhe gjithsesi çështja është e vështirë sepse janë gjithë këto kompani të mëdha të cilat kanë shërbimin e tyre dhe janë të ndarë. Nga ana tjetër është Blade Shadow, që është një alternativë e fundit që vjen në formën e një konsole, le të themi, dhe duhet bësh pastaj sigurisht një abonim për të bërë pjesë e kësaj platforme, e cila ka që në 2015 që ka filluar ekzistencën e saj, që është në Francë, është një platformat më të suksesshme për të mundësuar për një video game streaming online, që është një fushë goxha e vështirë sepse të luash video games online nuk ka mundësi t'ja dalësh mban pa një blok këtu aty. Dhe me sa duket Blade Shadow është një kompani e cila premton që do ta bëjë këtë dhe për më tepër ka dhe cross platform, që do të thotë që lojrat të cilat ti i ke tek accounti jot tek Blade Shadow, pastaj mund t'i luash edhe tek smartphone-i jot, dhe është një, le të themi, konkurrent goxha i fuqishëm, të paktën le të themi në potencial, i PC gaming dhe i konsole gaming, qoftë Xbox, qoftë Sony, qoftë edhe Microsoft, dhe është hera e parë që po lançohet në Amerikë. Duke qenë se filloi në Francë dhe filloi suksesshëm, dhe tashmë po kërkon një treg të gjerë si Amerika, do të thotë që të reja do kemi nga kjo lloj konsole. Ndërkohë unë duhet se s'bën që t'ju them se ne në fakt këtu në Geek Room flasim gjithmonë për teknologjinë e cila na e nxit sigurisht imagjinatën. Dhe kuriozitet për ne gjithmonë pastaj nga ana tjetër ngelet e ardhmja. Vodafone Albania na e ngjall dhe më tej këtë kuriozti duke na premtuar për një të ardhme emocionuese. Ready? Unë jam gati për vete. Nuk
Nuk kanë mbaruar në fakt dhuratat në Geek Room, sepse po kemi edhe kësaj radhe një dhuratë nga dyqan taksi. Mjafton që ruari këtu edhe një herë. Mjafton që t'i bëni share këtij emisioni që jeni duke parë në Tv Albania tek faqja jonë zyrtare, në rast se duke parë në televizor Shiko mos lëviz aty, por hapet edhe tek smartphone-i jot tek faqja jonë zyrtare, na gjeni pra edhe një herë në emrin Tv Albania. Është duke dhënë live streaming dhe duhet i bërë se s'bën share asaj videos, sepse në fund të emisionit sapo të mbyllet Geek Roomi, ne do të publikojmë një quiz nga dyqan taksi dhe në rast se ti ke bërë share videos, përgjigjesh sakt dhe shpejt, mund të fitosh një dhuratë nga dyqan taksi, të cilët do dini shumë mirë që i gjeni sigurisht tek dyqanet e tyre fizike në Durrës dhe në Tiranë, por shërbimi i tyre i parë që në fakt ka qenë dhe pioner, le të themi, në Shqipëri është shërbimi online. Duke qenë se ata kanë portalin e tyre zyrtar që quhet dyqantaksi.com, mjafton që të futesh tek ai katalogu dhe të gjesh gjithçka që do, nga aparatet digjitale deri tek ku diun tavull, shau, gjen gjithçka aty. Në fakt është si një farë dyqani elektronik dhe mjafton që të kërkosh produktin tënd, të futesh të dhënat, dhe kur them të dhënat dua të them për adresën dhe jo për çështjen e le të themi kartave digjitale. Mjafton që t'i japësh adresën tënde dhe të gjithë pagesën e bën pastaj kur postieri vjen dhe ta sjell tek dera e shtëpisë. Do është një shërbim goxha interesant në fakt. Ndërkohë ju rikujtoj edhe një që të bëni share dhe të bëni pjesë e quizit që do publikojmë në fund fare nga dyqan taksi. Se që kam një parandjen që kjo do t'jetë diçka e mirë. Bloodborne është loja e ditës së sotme. Në fakt ishte një sugjerim që e mora nga një miku im i afër, që është në fakt një shoqe ime afër, e cila për çudinë time luante Bloodborne. Këtë lojën që ka ca kohë që ka dalë, por që nuk e di, ndoshta ma ka marrë mendjen shumë kjo moda e lojrave të reja kohët e fundit dhe nuk e kam bënë tek Alba Gaming, gjithatë sigurisht që ata e kishin. Shkova tek Alba Gaming dhe e mora Bloodborne-in. Ndërkohë që duhet të s'bën që t'i lëm fjalët, të hapim CD-n dhe të shohim se çfarë na ka rezervuar loja. Hi. Okej, njerëz, jemi duke luajtur Bloodborne dhe është një nga ato lojrat e frikshme që ndërthur mitet, të cilat janë në fakt jo dhe aq të pa ndeshura ndonjëherë, sepse në fakt tek puna me Bloodborne, okej, unlock the target, okej. Bukur. Tani, okej, kemi bishën e parë dhe është goxha vështirë që të përballesh në këtë lojë me bishat, sepse mund të shihni që të heqin qafe goxha gjak, po si ka një mënyrë shmange këtu, ka një mënyrë shmange, po ka shpejt vdiq. Okej, provojmë një herë. Jemi duke luajtur Bloodborne dhe në fakt është një nga këto lojat që i ngjajnë goxha Dark Souls, dhe kur them që i ngjajnë goxha Dark Souls, nuk e kam fjalën vetëm në storyboards, në arkitekturë të brendshme të lojës, por kam fjalën edhe për vështirësi, sepse është shumë e vështirë. Është fikse vështirë si Souls, si Dark Souls, që kemi luajtur në fakt edhe përpara këtu në Geek Room. Supozohet që ky është personazhi të cilin me qira fjala mund të bësh customizable, pra mund të ndryshosh gjërat si duash, qoftë edhe nga personaliteti, qoftë nga ngjyra e flokëve, gjithçka që të vjen në mendje, ose të paktën një pjesë të mirë të gjërave. Po, a ka një kështu shmangje plak, një buton shmangje? A si drejgjën të heq qafe unë, se gjak nuk është se po të heq kam shumë. Okej, atëherë. Bjeri, plerës, jo, vdigja pra. Atëherë do të keni mënyrë shmangje, do të tiki që këtu. Siç po e thoja pra, është një lojë e cila është e frymzuar nga veprat e autorëve, ndoshta autori më i njohur do të jetë Bram Stoker, që është njeriu që ka krijuar Drakulën, sepse në fakt një pjesë e mirë e arkitekturës së brendshme të lojës zhvillohet në lokacione të njohura si Republika Çeke dhe Rumania. Dhe posta një kujtova ishte duke i folur në fakt për çështjen e customizing, pra mund të ndryshosh gjëra tek personazhi jo tek personazhi kryesor. Duke nisur që nga veshja më e vogla deri edhe tek Jemi duke folur me dikë? Deri edhe tek morëm atë. Bukur. Morëm ja dy gjëra. Duke nisur që nga çështja e veshjes, stili flokëve deri tek personaliteti i personazhit, janë të gjitha goxha të ndryshueshme. Tek kjo lojë, është një lojë goxha e gjerë, në game time është goxha e zgjatur. Dhe ke pafund mënyra se si mund, po right hand weapon, po s'kemi weapon. Do të gjejmë një armë, besoj, sepse ajo kafsha që ishte aty, atëherë roll back step, mund të idemi me rrethin e qartë. Largohemi me rrethin. View notes, bukur. Po, është goxha e gjerë në fakt, sepse do duhet që të bësh crafting her pas here për gjëra.
Okej. Me morëm një dy basic se si luftohet, por që prapë nuk besoj se do e kem kaq lehtë, sepse më sa po shifja tek dy përballjet e para me atë gjën e shpifur me atë kafshën, ishte pothuajse pamundur që ti jepje dëmtim si bie. Ja ku është ai. Dhe ne do t'i bëjmë një target lock, që bie ta bëjmë me L3-shin, pra që të mos largohet kurrë nga targeti. Okej, Jonka unë nisë pak më përpara se ç'duhet, bravo, okej. Sa më more goditjen e parë plak. Okej, kapi aty, mbyt aty, e ke në cep, jepi aty. Shmangu pak, të ka vënë në cep dhe të ka hequr qafe prapë. Duhet të ketë një mënyrë si ta shmang këtë pjesën këtu, se që nga të mërshme mënyra se si të heq ka qafe me 3 goditje. Ose duhet gjej një armë, duhet të ketë se s'bën një mënyrë tjetër se si ta hequr qafe, sepse po shija që me ato pak goditje që i dhash, nuk është se i bëja në gjë. Megjithatë, vlen për të përmendur që është një lojë që në fakt ka pak kohë që ka dalë dhe mua ma sugjeruan, dhe është çuditshme, është një shoqe, është një vajza që ma ka dërguar. Dhe së fundi kam parë që jeni shtuar goxha ju vajzat që luani video games, përderisa luani dhe lojë të tilla horror si Bloodborne, ju qofshi domethënë. Unë kam vështirë ta luaj të, në sensin e frikshëm të fjalës. You will keep step instead of rolling. Alright. Okej, kemi bërë lock atë targetin aty. Player, vdis. Ik. Po dhe me kushmange. Ik. Okej, e kape. Okej, mund t'ja dalësh. Hajde Jonka, jepi. Ik. Bukur, e shmange, kape. Okej, kape. Për pak, mos dis. Pa mundur. Që çmendur, mos do të thotë ti kanë ndëu të ketë një armë ande nga ajo dhoma tjetër të fshihem. Ç'është kjo krijesa? Ka që shpifur? Dhe këtu do duhet që të luftosh në fakt me krijesa nga më të ndryshmet dhe imagjino kur ky është fillimi, imagjino se si do jenë të tjerë, sepse po është një lojë e cila zhvillohet nga niveli në nivel dhe ti duhet të përballesh me bossët, me shefat. Dhe ju vajza që luani të tilla lojra, ju qofshi domethënë. Lock on release target. Okej, e morëm vesh në informacionin e parë. Kemi këtë? Dhe morëm vesh që do të sulmojmë me rënjishin. Këtu. Po, dhe morëm vesh të këto. Atëherë, të provojmë edhe një herë. Do të jemi të vëmendshëm. Okej. Ishte barazim. Goditja e parë dhe do ik. Po, më heq qafe që me goditjet e para. E të bura në të cep të shi. Po që të cep zeza, se sa po më hoqi. S'ka mundësi. Nuk e shpjegoj dot. Tashi, duhet të ketë një shpjegim tjetër. Po provoj nga ana tjetër të dalë tek dera dhe duhet të ketë diçka të fshehur aty, ose duhet vrapoj, ose nuk e di. Po niveli i lojës edhe një herë mua kishin thënë që është goxha i vështirë, po nuk e kisha parashikuar që me 3 tentativat e para të vdisja me 4 goditje nga ajo krijesa u i qen çfarë dreqin është ajo. Jepi. Ik. Po pra, po jo aty. Target lockun do të thoja unë ka pak të vështirë. Erdhëm këtu. Nuk ka asgjë këtu. Ndoshta është atëherë, këtu përderisa s'ka asgjë, nuk e vlen fare që të përballem me këto, do ikit totalisht në një cep tjetër të hartës. Harroja këtë tipin, nuk do e shihni më, nuk do shkoj më te ky, do heq dorë, absolutisht fare. Të paktën mësojmë se si vërdallisesh në këtë lojë, të paktën. Po e keqja është që është momenti i parë që ti e nisur, sepse ky është një hunter, është një gjuetar i cili ndodhet në një ëndër dhe return to the hunter's dream. Shkojmë tek ëndra e gjuetarit edhe një herë. Dhe ideja është që është një gjuetar i cili pasi ti ke bërë të gjithë personalizimin, pra duke krijuar karakterin tënd, qoftë nga ana personalitetit e karakteristikave të jashtme dhe të brendshme, duke vendosur se me cilën brotherhood, me cilën vëllazëri ti do të bashkohesh. Pastaj do të gjurmosh. Mund të blejmë gjëra këtu? S'kemi asgjë, si mund të blejmë? S'mund të blejmë gjë, sepse jemi edhe në fillim fakt. Pastaj mund të
operosh në përlojë dhe të shkosh të shpëtosh më në fund nga kjo ëndra e keqe në cilën je. Ja, okej. Le të provojmë t'ikim në një direkcion tjetër. Më t'ikim tu. Yeah, open gate. Është closed, është mbyllur. Bloodborne në fakt është nga ato loja të cilat nuk mund ta luash shpejt e shpejt. Do dedikim dhe kjo është dhe pjesërisht dhe një nga arsyet pse të lejohet ti bësh customizing, sepse ti duhet të kesh kohë të merresh me këtë lojë, duke i dedikuar kohë të veçantë projektimit, personalizimit të karakterit dhe pastaj të shkosh në për nivele të ndryshme. Open door. Close edhe kjo, do të thotë që duhet se s'bën të heqim qafe atë tipin, gjë që s'ka për të ndodhur kurrë me ç'po shohun këtu. Okej, nuk kemi si të blejmë atë. Dhe kjo që nga e mbyllur prap, gjitha dyert që nga mbyllura. Deri tani, gjithçka që mund të thuash për first floor section, okej, provojmë prap të një ham. Gjithçka që mund të thuash për lojën është që është goxha e mirë në reagim, goxha e shpejt, arkitektura e lojës është interesante dhe intriguese deri tani. Për sa i përket gameplayt është e paqartë mënyrë se si mund të heqësh qafe këto bishat, sepse ju e patja, ishte tentativa ime e 74 dhe prap nuk po heqja dot qafe atë ujkun, qenin e frikshëm që ishte aty. Dhe me sa duket është e vetmja mënyrë se si t'ja dalësh, duhet të provosh se s'bën të heqësh qafe atë kafshën. Kështu që le ta bëjmë një tentativë dhe në rast se nuk kemi fat, kam përshtypjen se do e lëmë me kaq Bloodborne, harroja, nuk dedikojmë shumë kohë. Ik. Okej. Ik. Po shpëto plak. Bukur. Asgjë nuk i bëre. Po bravo, fix. Harroj njerëz, dole më kaq. Ja një nga arsyet se nuk i luaj asnjëherë të loja. Japim një provë të fundit dhe në rast se nuk e bëjmë dole më kaq, absolutisht harroja. Është pak a shumë një eksperiencë që kisha me Dark Souls, që shkoje deri diku, shkoje në një moment prekje shefin apo gjysmë shefin e parë dhe ishte e pamundur që ta kaloje pastaj. Atëherë, hajde këtu, qeni, bubi. Bubi, po pse mo bub? Fluturo, ik, largohu. Po ta shikosh zhiva ati njeriu, domethënë ajo pjesa e mërkurit apo ç'drej që mund të quash, apo mund ta quajmë vetëm nga mbrapa. Aha. Ndoshta, është ajo? Zgjidhja? Po, fix. Nuk i bën absolutisht asnjë dëm. Shpëto, se mund t'ja dalësh Sara dhe kam përshtypjen. Okej, njerëz, ej. Mbani frymën miq. U zhduk? Ç'ndodhi? U trëm me plak? Hajde këtu. Opa, godita, kapa. Dreqin! Jepi! Go! Dhe ishte fix në fazën e fundit dhe 4 godite dhe mund të kisha dalë mban. Okej, atëherë strategjia është kjo, duhet i ruajmë dhe do ta godas nga mbrapa. Do të jesh i vëmendshëm dhe të kesh durim, mos lëshohesh siç lëshohesh tek Assassin's Creed dhe të gjithë kundërshtarët absolutisht nuk do rezistojnë dot. Tentativa e fundit, sepse më duket se e kam pak idenë se si mund t'ja dalë mban. Megjithatë është e vështirë. Loja thotë që ti ke një kombinim midis armës dhe shpatës, pra armëve të zjarrit dhe shpatës, por që në fillim je me duar të zhveshura. Është goxha e vështirë. Ka të pler. Ik. Okej. Okej, Jonka, me strategji. Ik. Ja, absolutisht. E pamundur. E lë me kaq njerëz, e lë me kaq. Heq dorë totalisht nga Dark Souls, nga Bloodborne dhe gjitha këto alternativat
E dija në fakt që në fillim që duhet kisha një histori të dhimbshme me Bloodborne-it. Nëse unë do t'ju kujtoj se s'bën që përkundër eksperiencës time ju do të shkoni të provoni vetë gjërat në fakt tek Alba Game, të cilët i gjeni tek Selvia, tek rruga e Kavajës dhe tek dyqani tyre më i fundit që është pikërisht në blok. Tek Alba Game sigurisht ju gjeni alternativa të më të fundit për sa i përket video gaming, por nga ana tjetër mund të bleni edhe content digital. Keni aty karta ku mund të shpenzoni për çështjen e streaming, meqense folëm në fakt edhe për streaming gamers që në fakt në Shqipëri është zhvilluar goxha. Ju e dini ku i gjeni ata tashmë, por njëkohësisht duhet ju kujtoj se duhet se s'bën t'i bëni share këtij emisioni që po ndiqni tashmë në Facebook, për t'u bërë dhe ju pjesë atyre që mund të fitojnë dhurata nga Alba Game. Mjafton, t'ua shpjegoj edhe një herë. Mjafton t'i bëni share këtij emisioni, live streaming në Facebook në Tv Albania që është profili jonë zyrtar, dhe po të keni ta faqe në fund të emisionit do t'i bëni refresh sepse ne do të publikojmë një pyetje nga Alba Game. Dhe në rast se ke bërë share, je më saktë dhe më shpejti, mund të fitosh dhurata nga Alba Game. Njerëz, përshëndetje, jeni me Jonkën, jemi në Barcelonë, në fakt tek eventi i lançimit të produkteve më të fundit nga Samsung, ndryshe quajtur Unpacked, dhe besoj do e keni parë vërdall #Unpacked gjithandej nëpër rrjetet sociale. Është pikërisht ky hashtagu i cili titullon eventin e lançimit të produkteve kryesore, ku ndër më kryesor sigurisht që është S9-ta, por ndërkohë Samsung sigurisht do lançojë dhe gjëra të tjera super interesante. Ajo që do të ndodhi është sigurisht ju mund ta shihni që radha është e çmendur, njerëzit nuk e di kanë se sa orë kanë që presin sepse fillon që në fillim të bulevardit radha deri këtu tek hyrja e këtij lokacionit, emri i cilit nuk më kujtohet, por që është super gjigant në fakt. Dhe ajo që do ndodhi është që në 18:00 do të hapen dyert sepse do të jetë pikërisht, ta kam shtypin pak më parë të hapen që të futen njerëzit, do bëjnë sigurisht kodin QR ta konfirmojnë të gjithë dhe do futen që të shikojnë të dëshmojnë pikërisht pra edhe njerë lançimin e S9-s dhe gjithë produkteve të tjera. Ajo që do ndodhë është që dikush do dalë aty dhe do të flasë në fakt për filozofinë e gjithë kompanisë dhe në fund pastaj sigurisht do të paraqesin dhe atë çka do të lançojnë në treg, le të themi në javët në vazhdim. Samsung në fakt është nga ato kompani të cilat investon goxha në marketingun e saj dhe këtë gjë mund ta vini re dhe do ta vini re në fakt edhe kur ta shohim aty në gjithë performancën e madhe që ata do të bëjnë. Unë pa ashtu disa njerëz me kostume të bardha që kalonin, ishin pafund njerëz në fakt. Dhe jam kurios të shoh se ç'performancë performancë do të jetë kjo që do na prezantoj produktet e para të Samsungut. Se çfarë do ndodhë, ju sigurisht që do t'i shikoni të gjitha në vazhdim. Bëm skanimin e kodit dhe hym brenda, morëm dhe badge-in i cili shkruan media, jemi media e vetme në Shqipëri në një event të tillë. Njerëz, gjërat duken shumë bukur në fakt në pjesën e parë ku po mikpriten gjithë ata që hyn tek eventi Samsung, ndërkohë që aty do të bëhet prezantimi i gjithçka dhe pastaj do të hapet për të zbavitur akoma më tej. Dhe unë me zor pres se çfarë na kanë rezervuar këta Samsungut. Kështu që hajde, le të futemi. Gjithçka që mund t'ju them është se atmosfera duket elektrizuese, ke përfaqësues nga çdo cep i botës dhe karriget janë të pafundme, ka muzikë, kryesisht është ringtoni zyrtar dhe kryesor i Samsungut, s'ka gjë mjafton mos jetë K-pop. Dhe unë mos pres të shoh se çfarë ka. Ajo që po na thon tani është që të bëjmë skanimin e logove të Samsungut, sepse po kamera e Samsungut ka një fokus të veçantë tek augmented reality kësaj radhe. Nuk është çudi fare në fakt, kjo që po ndodh është totalisht normale. Njerëzit janë sulur kush e kush ta kapi i pari dhe ta transmetojë sigurisht në kanalin e tij, qoftë online, qoftë në televizion, qoftë në radio, qoftë kudo, për të regjistruar pamjet e para dhe përshtypjet e tyre të para të smartphone-it. Edhe një herë kryesor të eventit të Samsungut Unpacked, që është pikërisht Samsung Galaxy S9. Detajet e hollësishme sigurisht ju do i shihni në Geek Room në një video të dedikuar që ne do bëjmë në një video review, ndërkohë që sigurisht do shikoni edhe hands-on, edhe përshtypjet tona të para mbi Galaxy S9.
Njerëz, unë duhet t'ju përshëndes. Jam pikërisht këtu mbi skenën ku filloi e gjitha. Njerëzit i bënë review që kishin për të bërë, i mbyllën të gjitha videot që kishin për të bërë. Në fakt ka akoma sa njerëz që po mundohen të bëjnë akoma sa gjëra tjera. Ne i mbaruam që kishin për të mbaruar. Nesër në datën 26 do të fillojë Mobile World Congress dhe duke mbyllur me Samsungun, ne do të shkojmë nesër dhe do të bëjmë review dhe plot plane të tjera për plot gjëra të tjera për të gjithë botën mobile. Ndërkohë me Samsungun e mbyllëm këtu dhe unë do t'ju përshëndes. Gjithë mirat, pafshim. Ciao. Përshëndetje njerëz, jeni me Jonka në Barcelonë, në fakt jemi këtu tek eventi i Samsung, data është 25 dhe për herë të parë për publikun paraqitet ky produkti i shumë pritur, Samsung Galaxy S9. Në fakt ky që unë kam në dorë është S9 Plusi dhe këto në fakt janë përshtypjet e para që ne kemi sapo e morëm në dorë. Kur e shikon në fillim nuk është të ndjen në ndryshim kush e di të madh në krahasim me S8-ën apo S8 Plusin. Ndryshimi i vetëm nga ana e dizajnit është çështja e fingerprint sensorit, pra pikërisht gjurmësit të shenjës së gishtit që është në pjesën e poshtme tashmë dhe kamerat kanë tashmë një drejtim ndryshe nga i pari. Materialet janë të përdorura janë pikërisht ato të cilësisë premium që janë përdorur edhe më përpara, ndërkohë që pjesa kryesore e smartphone-it është në pjesën e brendshme. Ata kanë bërë sigurisht për përmirësime sa i përket performancës, ndërkohë që janë fokusuar kryesisht tek inteligjenca artificiale, duke munduar të lehtësojnë jetën në blerjet që do bësh nesër, në lidhjen me aparatet të tjerë, thënë këtu dhe Samsung Dex, që është pikërisht ai aparat i cili të bën të mundur që ta lidhësh smartphone-in me një monitor dhe pastaj të e përdorësh smartphone-in në formën e një PC-je, një personal computer. Nga ana tjetër pastaj fokusi kryesor është pikërisht tek çështja e kamerës, duke paraqitur një sër, le të themi, funksionesh të ndryshme të para tek smartphone të tjerë, por dhe funksione të cilat nuk janë parë ndonjëherë. Fokusi është pikërisht tek augmented reality, pra kamera është mjaftueshëm inteligjente sa të ofrojë skanim në kohë reale të objekteve të ndryshme dhe t'i përdori to pastaj për qëllime të ndryshme, duke të mundësuar që të bësh përkthime të gjërave, duke të mundësuar që të shtosh efekte vizuale tek gjëra të ndryshme, duke të mundësuar që tashmë të kesh emojit e tua të personalizuara, ndryshe nga që kemi parë më përpara, ku një emoji i caktuar në formën e një roboti apo të një dhelpre merr ekspresionet e tua, tashmë ti mund të krijosh emotikonet, emojit e tua të personalizuara me fytyrën tënde dhe gjërat janë shumë herë më të thjeshta. E gjitha kjo quhetur AR emoji. Ata kanë një fokus goxha të veçantë sa i përket slow motion, kur na prezantuan disa video goxha impresionuese se si do të funksionojë kjo, sigurisht që do shikoni në fakt tek video zyrtare dhe plot e reviews që ne do të bëjmë në Geek Room. Kanë futur hyperlapse, AR emoji, super slow-mo dhe pastaj sigurisht që kanë bërë përmirësime sa i përket çështjes së bokeh effect. Dhe përsëri nuk zhgënjejnë për sa i përket inovacioneve, sepse po mundohen në fakt që të fusin specifika tjera sa i përket health, to sigurisht të shikoni më vonë më të specifikuara dhe më të ndara. Dhe overall, në përgjithësi, në të gjitha, në përfundim, mund të thoja që është një smartphone i cili është friendly, miqësor me dorën tënde dhe mundohet që të përmirësojë jetën në plot e për plot drejtime. Në fakt po testoja kamerën me disa prova për sa i përket selfie mode, sepse aty kanë shtuar sa gjëra të reja. Nëse duhet të dini se në fakt në fillim të marsit do të lançohet dhe në Tiranë Samsung Galaxy S9 dhe S9 Plusi, ndërkohë që diku nga mesi në 16 mars më eksaktësisht do të dalë në shitje. Ndërkohë që e vetmja gjë që nuk u bë e ditur, sepse folën për gjitha ato gjëra. E vetmja gjë që nuk u bë e ditur është çmimi. Se sa do të jetë, na duhet presim.
Njerëz, jemi tek pavioni I Sonit, është një nga pavionet më të vizituara, po t'ishtu dhe shifni që është shumë e vështirë që të prekësh qoftë dhe një nga aparatet e tyre. Në fakt këtu po prezantojnë mënyra të reja se si mund të interaksionosh ndërveprosh me multimedian. Kam prezantuar 3 versione për sa I përket kufjeve, in-ear, out-ear dhe kufje wireless, si një kundërpërgjigje për podcat që kanë nxjerr Apple, Samsung dhe çdo kompani tjetër, përfshi këtu edhe Google. Nga ana tjetër kanë nxjerr një version tashmë profesional të Xperia Touch, që është ai projektori I cili mund ta përdorësh në çfarë do lloj sipërfaqe tjetër, mjafton që të kesh modemin e vogël dhe mund ta përdorësh me të fuqizuar me një sistem 7.1 Nougat, mund të përdorësh si një lloj Android phone le të themi. Dhe nga ana tjetër pastaj është pikërisht dhe kryefjala e Sonit për kësaj radhe, smartphone-et më të shumë pritur XZ2 dhe XZ2 Compact, që është në fakt një version më I vogël se sa standardi XZ2. Dhe flasim tani për produktin kryesor të Sonit në 2018, që është pikërisht kjo gjë e bukur këtu që po shikoni, që është XZ2 Xperia, në fakt smartphone I tyre. Përshtypjet e para për këtë smartphone janë që është një ndryshim për sa I përket vetë kompanisë Sony, sa I përket dizajnit, pjesa e kasës është e gjitha alumin, pjesën e parme dhe të pasme kemi një veshje prej xhami, tek pjesa e pasme kemi një farë le të themi harku, një lloj barku tashmë gjë e re për vetë Sonin, dhe me që jemi tek pjesa e pasme nuk kemi një dual kamera, megjithatë kemi një sensor 23 megapiksel I cili gjithsesi të mundson që të bësh efektin bokeh ose portrait modin e famshëm tek aparatet e tjerë smartphone. Poshtë kësaj kamere tashmë më në fund kemi pikërisht aty ku duhet gjurmuesin e shenjës së gishtit, gjë e re kjo për Sony, sepse deri dje më përpara ka qenë tek butoni I hapjes dhe I mbylljes. Sa I përket butonave kemi ngritjen dhe uljen e volumit, kemi butonin e hapjes dhe të mbylljes dhe kemi po edhe kësaj radhe një buton të dedikuar për kamerën tek një aparat I tillë I mundsuar nga Sony. Në pjesën e poshtme kemi boksin, ndryshe nga herët e tjera, dhe zhgënjyes është fakti që në pjesën e poshtme përveç portës USB, e cila fatmirësisht është Type-C për karikime të shpejtë dhe më të sigurt, në pjesën e poshtme nuk ke një vend ku të futësh kufjet. Dhe zhgënjyes e kjo për Sony, duke qenë se është një kompani e cila është goxha e fokusuar drejt objekteve dhe produkteve audio. Gjë e mirë është në fakt pjesa e sipërme ku futen të gjithë këto kartat e vogla, qoftë SIM, qoftë SD card, që nuk ke nevojë më për gjilpërën për ta hapur, po mjafton që të përdorësh sojin për ta bërë, dhe është goxha e dobishme kjo në fakt në fund fare. Dhe pastaj sa I përket pjesës së brendshme të smartphone-it, ata kanë bërë përmirësime sa I përket performancës normalisht, kjo është gjë tashmë standarde tek gjithë pjesa e flagshipeve të çfarë do lloj kompanie. Por nga ana tjetër, sa I përket audios, ata tashmë kanë bërë përmirësime. Mund të regjistrosh në high resolution, mund të regjistrosh dhe të dëgjosh në fakt këtë audio tashmë, duke të bërë të mundur që audion në high res do të dëgjosh ta kesh me një range më të lartë, pra të kesh një pozicionim më të qartë se nga po të vjen burimi I audios, dhe me që jemi tek audio, mënyra se si mund ta dëgjosh audion tashmë mund edhe të ndjehet, sepse ata kanë shtuar një dynamic vibration, është një sensor I cili të mundëson që të ndjesh dridhjet bazuar duke ndjekur modelet e muzikës, dhe këtë sensorin ndjeshmërinë e tij ti mund ta caktosh vetë, pikërisht tek momenti kur ti ngre ose ul volumin. Dhe kamera pastaj është edhe ajo një pjesë shumë e rëndësishme e këtij smartphone, sepse është në fakt visual content që është dhe kryesore sa I përket Mobile World Congress 2018 në fakt, sepse është kamera e cila është e fuqizuar nga artificial intelligence, augmented reality aty brenda, dhe tashmë me këtë smartphone mund të bësh një virtual scanning të fytyrës tënde, të fytyrës së kujdo se është fare e thjeshtë këtu për të bërë. Dhe këto janë në fakt gjërat e reja dhe të para, përshtypjet e para për këtë smartphone nga Sony që quhet Xperia XZ2. Miq, jemi tek pavioni I Huawei dhe përkundër asaj që mendoj, nuk kemi një smartphone flagship të lançuar, dhe ata kanë lënë këto në fakt për eventin e Parisit, që do ndodhet diku nga data 27 ose 26 mars. Ndërkohë këtu kanë vendosur që të lançojnë 2 produkte kryesore. I pari është një laptop dhe I dyti është një tablet, dhe ne jemi këtu afër laptopit I cili është në fakt një kundërpërgjigje
i MacBookut, që supozohet që ishte laptopi më super premium në treg. Ndërkohë që dhe këtu që unë kam afër, që quhet MacBook X Pro, nuk cedon fare në asnjë lloj karakteristike të këtij. Sa i përket dizajnit, që në fillim ti shikon që është një dizajn i mirë kuruar, i mirë organizuar, ke aty një ekran të gjithin i cili është në fakt le të themi më i miri për sa i përket këtij koncepti tashmë që po aplikohet edhe tek laptopët, sa i përket eliminimit të kornizës, ose ndryshe thënë edge to edge screen ratio. I gjithë ky është touchscreen, është 2K, laptopi vetë brenda është super i fuqishëm, ka një RAM nga 8 deri në 16 GB, ndërkohë që memoria internale është SSD dhe ka tashmë të integruar edhe Dolby Atmos, sa i përket soundit, është i gjithë i integruar në pjesën anësore. Ndërkohë një pjesë shumë interesante është çështja e kamerës. Duhet shtypësh këtë butonin për të aktivizuar kamerën tashmë, sepse kjo e gjitha është bërë për të eliminuar pra një kamera që të ndodhet tek pjesa e përparme. Është i gjithë i alumini, ka një ndjesi premium dhe duke qenë se kanë bërë bashkëpunime me Nvidian dhe me plot partnerë të tjerë, do të thotë që tashmë Huawei ka hedhur këmbën për sa i përket laptopëve premium. Okej, së fundmi ky trendi i çështjes së tabletëve më sa duket është zbehur gjithsesi, sepse jo të gjithë do e donin një tablet Android, sepse për hir të vërtetës nuk është se ka një histori dhe aq të suksesshme, le të themi, më shumë preferojnë platforma të tjera. Ndërkohë që Huawei është kjo kompania e cila vazhdon të besojë tek tabletët Android dhe për këtë arsye ka nxjerrë Mediatek M5 Pro në fakt, që është një tablet i cili është goxha interesant, do të thoya unë, dhe goxha i mirë si alternativë, sepse para punës njëherë në çështjet e ndjesisë dhe të materialeve të përdorura është goxha premium, goxha pro, për ndryshim me konkurrencën. Dhe nga ana tjetër pasaj për sa i përket brendësisë është goxha e fuqishëm, interfejsi të ndryshe ndërfaqja është goxha cilësore, ekrani është nga ana tjetër cilësor, boksit janë goxha të fuqishëm sepse janë të akorduar tashmë nga Harman Kardon dhe unë besoj me ato pak përdorime që bëra është një alternativë shumë e mirë për fëmijën tënd. Mirë, ne përfunduam tek pavioni i LG-s dhe tek LG pas ka ca gjëra të lezetshme interesante në fakt. Tu kam prezantuar konceptet sa i përket objekteve që mund të përdoren në shtëpi, si për shembull OLED dhe ekranet e tyre fantastik dhe interesant në fakt. Ndërkohë që kryet fjala sigurisht ngjelet tek bota e smartphone-ve. Ata kanë prezantuar në fakt disa versione të smartphone-ve, K8-ën dhe K10-ën, ndërkohë që fjala kryesore është V30-a. Njerëzit po prisnin për V3-shin, ndërkohë në Mobile World Congress 2018 ajo që prezantua është V30 Sync Q dhe është pikërisht ky aparati këtu i cili sa i përket pjesës së parë, çështjes së dizajnit, gjëja e parë që ti vëre me këtë smartphone kur e ke në dorë është që është super i lehtë dhe në fakt ata e kanë theksuar goxha këtë edhe në mënyrën se si e promovojnë ato, duke thënë që është ndër smartphone-at më të lehtë, por mos thënë më i lehti, madje kanë krahasuar me një blok shënimesh dhe është 158 gram i rëndë, nëse mund ta quash. Pastaj, sa i përket pjesës së dizajnit, nuk ke një buton të dedikuar i cili bën me hapjen dhe mbylljen, sepse ke tek fingerprint sensor, tek sensori i gjurmës së gishtit. Mjafton të bësh shtypjen aty dhe pastaj e hap. Kemi dy kamera dhe në pjesën e poshtme të sensorit kemi BO, pra është powered nga BO dhe në fakt tashmë është një trend që kompanitë e smartphone-ve bëjnë partneritete me kompanitë të tjera të cilat merren me audio dhe mundojnë që spikarat e tyre t'i akordojnë nga këto kompani të cilat janë eksperte tashmë në fushën e audios. Dhe duke qenë se këtu është pra një partneritet me BO, besoj se duhet të ketë goxha avancime në atë pjesë. Interfaqja duket se ka një modifikim deri diku, nuk është tamam Androidi klasik, është deri diku një stilizim nga ana e LG-s. Dhe Artificial Intelligence gjithandej, kemi Google Assistant, kemi pastaj Artificial Intelligence, tek ajo pjesë që na intereson goxha në fakt. Tek kamera. Kamera tashmë ka Q-lens, pra Q-lens dhe AI cam, që janë paka shumë inteligjencë artificiale e integruar. Pra tashmë ti mund të skanosh ushqime dhe të marrësh vesh ingredientët dhe ku mund t'i gjesh këto gjëra
mund të skanosh objekte të ndryshme dhe kamera është inteligjente mjaftoshëm sa të kuptosh se çfarë është ai produkt dhe pastaj të bëj një skanim dhe kërkim në Amazon në rast se mund ta blesh apo jo atë produkt. Dhe pastaj për më tepër në rast se ti do të bësh gjëra të tjera, mjafton që të drejtosh kamerën dhe është inteligjente mjaftoshëm sa të kuptosh se cili është ambienti, je në plazh, je në një restoran, je diku tjetër, je mes njerëzish apo jo. Dhe ka për sa i përket edhe pjesës së kamerës së përparme ka avancime aty. Në pjesën e brendshme është sigurisht procesori flagship i Qualcomm që ndodhet pak a shumë në gjithë smartphone-at e lançuar. Duhet të thënë që RAM-i është diku tek 6 GB, memoria internale 128, por është expandable sepse ka një slot, një hapësirë të dedikuar për një kartë memorie të jashtme që shkon deri në 2 TB. Dhe ekrani i përfshirë në këtë aparat, në këtë smartphone është OLED, një ekran në fakt teknologji e përdorur dhe tek televizorët LG. Dhe në fakt është një rezolucion goxha i mirë, konkurrent i fuqishëm i gjithë le të themi kompanive të tjera. Çka do të thotë se YouTube, Netflix, çfarëdo lloj platforme video transmetuese do të duket goxha mirë në këtë lloj aparati. Dhe po në fund fare do të thuaj që është një aparat i cili për të gjithë ju fansat e LG-s besoj se do t'ua kënaq kërkesat, por edhe për ju që po kërkoni të ndryshoni nga ndonjë smartphone tjetër, besoj se është një alternativë goxha e mirë për të konsideruar. Njerëz, jemi këtu tek fshati apo qyteti i HMD ku gjithë produktet e Nokias janë paraqitur dhe sigurisht që fokusi i interesi jon kryesor është për sa i përket botës së smartphone-ve. Në fakt Nokia përkundër asaj që mendoi që do të nxirrte Nokia 9-ën, nuk e ka nxjerrë. Ka bërë një updatim të 1-shit, 6-s dhe 7-s dhe në fakt kanë nxjerrë një produkt të parë, të cilin e kemi parë në Matrix, të cilin do t'ua prezantoj pak më vonë. Ndërkohë që kanë bërë dhe një ripunim të 8-s dhe kemi këtu përpara syve tanë 8, domethënë Nokia 8 Shiko. Është një version i veçantë, domethënë nga 2017 ka qenë 8, nga në 2018 kemi Nokia 8 Shiko dhe në pamje të parë është një smartphone i cili është le të themi ndryshe nga konkurenca e flagship-ve, pra smartphone-ve kryesor, sepse është më i gjerë por jo aq i gjatë sa konkurenca, e cila për hir të së vërtetës po mundohet të bëjë më të gjatë, por nga ana tjetër deri diku edhe më të hollë. Materialet e përdorura janë në pjesën e kasës kemi tashmë çelikun, gjë që është përdorur në fakt edhe tek iPhone X, ndërkohë që përpara dhe pas kemi xham dhe është Gorilla Cornering Glass 5, dhe pastaj kemi një fingerprint sensor, jo në pjesën e poshtme siç e kemi parë te produktet e parë nga Nokia, por poshtë kamerës tashmë kemi një dual camera aty dhe logon e Nokias në pjesën e pasme, çka do thotë që në pjesën e përparme logon e Nokias nuk e kemi më. Ekrani është OLED, që është një version plastik i OLED-it, duhet thënë, që është në fakt i ndeshur tek both smartphone si LG. Kemi tashmë më në fund karikimin me anë të USB Type-C, kemi dy bokse goxha të fuqishme dhe duhet thënë pastaj nga ana tjetër që edhe Nokia është një tjetër smartphone i cili nuk e ka audio jack-un, pa pikërisht atë vrimzën e vogël ku ti mund të futesh kufjet e vjetra, tashmë gjithçka do të kalojë se s'bën wireless. Në përgjithësi duhet të thënë që është një smartphone i cili për vetë Nokian do të thotë goxha, sepse është konkurrenti zyrtar i gjithë smartphone-ve flagship dhe është në çmim goxha i lirë dhe në performancë është goxha i mirë. Sa i përket kamerës është goxha e shpejtë, megjithatë ka akoma punë sa i përket konkurrencës që të shkojë dhe le të konkurrojë me ata, sepse nuk ka përfshirë akoma ato që ishte pikërisht për fjala e Mobile World Congress, AEI, domethënë AI, Artificial Intelligence, nuk e kemi të përfshirë tu, augmented reality. Ndërkohë që gjithsesi për atë lloj kategorie që përfaqëson është një smartphone goxha i mirë dhe është sigurisht Android One. Nokia e dim shumë mirë që është një kompani e cila mundohet që të godas tek zemra e fansave duke u rikthyer tek këto smartphone-et e fuqishëm dhe në ana tjetër që të mundsojnë cilësi të mirë. Dhe në vitet 90 ose në vitet kur doli filmi, se më kujtohet tashmë Matrix, një nga smartphone-et e Nokias ishte pjesë e filmit, ishte një nga star, një nga hyjet e filmit në fakt, dhe ishte një nuk ishte Apple phone, ishte një banana phone dhe është 8110 që është rikthyer edhe një herë në pronësinë e HMD-s. Dhe ky smartphone
që nuk është më da që është në smartphone, sepse është një celular dami i le të themi, por që nuk është da dami, sepse ka 4G të përfshirë në të. Dhe kjo është i gjithë inovacioni brenda tij. Ke këtë kapakun e hapjes dhe të mbylljes, për të rikthyer edhe një herë pak a shumë nostalgjinë e smartphone-ve të vjetër dhe dizajnet atëherë inovativ të Nokias, ndërkohë që ke tastierën fizike dhe gjithçka tjetër që gjen në një celular, si më fiksuar në smartphone, një celular klasik, përveç se këtu brenda ke 4G dhe kamera. Kaq. Ne ishim tek Electronic Line dhe u munduam që të bënim një tjetër shkutizim cilësor dhe besoj se ja kemi dalë në banë, sepse kësaj radhe do të flasim për Beats Solo 3 që janë një palkufje wireless, ju do t'i shihni se s'bën tani, ndërkohë që përpara se të shihni videon, unë do t'ju kujtoj që Electronic Line ju sigurisht i gjeni tek Minepeza, tek rruga Minepeza dhe tek sheshi Wilson, dhe njëkohësisht ju rikujtoj që duhet i bëni share këtij emisioni, live streaming që jeni duke parë, sepse po edhe për Electronic Line ne do të publikojmë një pyetje në fund të emisionit, ndërkohë që shikoni tashmë në shkutizimin, unboxing-un quaj si duash të Beats Solo 3. Geeksa dashur, përshëndetje, jeni me Jonkën pra për një shkutizim dhe siç po e shihni, shkutizimi i kësaj jave i takon kufjeve wireless dhe janë pikërisht to produktet super cool dhe të dëshiruara vërdall. Janë Beatsat që vazhdojnë të kenë këtë firmën by Dre, por për ju që se dini në fakt ky është një produkt i Apple-it, është Apple ai që e tregton. Dhe siç e keni marrë vesh tek shtata, që doli në fakt Apple iPhone Red, sigurisht e ndoqi edhe një sër produktesh të tjera të Apple-it dhe Solo 3 është pikërisht një nga këto, sepse kemi versionin Neighborhood dhe versionin Red që është pikërisht i bashkohet asaj kauzës që u nis në fillim dhe tek iPhone 7. Unë i kam parë sa materiale në fakt që në fillim në internet dhe duket interesante dhe duket mirë, po tashmë e kemi këtu fizikisht, kështu që le ta shohim se çfarë ka brenda. Unë zgjodha pikërisht këtë ngjyrë sepse është në disa gjuhë dhe më pëlqen se si thuhet bluja në spanjisht, azul. Sigurisht që tashmë jo vetëm tek Apple iPhone, por tek të gjithë produktet dhe jo vetëm tek Apple, tek të gjithë kompanitë i kushtohet shumë rëndësi paketimit, kështu që paketimi është super fancy, të jep sigurisht ndjesi kur ti e shkutizon atë. Këtu do t'jap çika ajo që të hapet, okay, sepse është logoja e Beats, i lëm to këtu. Change the way you hear sound, që është slogani tashmë i Beatsave. Okay. Dhe kemi sigurisht çantën që do të shërbej në fakt për ta marrë me vete për t'i transportuar në mënyrë të sigurt. E hapim çantën dhe këtu është produkti i bukur për cilin do të flasim. Ja, ku janë kufjet? Dhe nuk kam mbaruar me kaq sepse ka akoma gjëra brenda, sigurisht tek kësaj radhe në fakt janë goxha të karikuar. Është manuali i përdorimit, që okay, nuk është se na duhet aq. Kemi një chain të vogël për të mundësuar që ta transportosh, sigurisht që do të lidhet këtu. Për ta transportuar, për ta marrë me vete, është kabulli i karikimit, për cilin duhet flasim kësaj radhe, dhe nga ana tjetër pastaj kanë dhe një kabull të cilin mund ta përdorësh si aux për ta lidhur me pajisjet, me smartphone-in apo me çfarë do lloj pajisje tjetër. Okej, dhe përveç gjithë atyre aksesorëve që pam gjërave shtesë, në fund fare thelbi është i gjithë tek ky produkti këtu që edhe një herë quhet Solo 3 Wireless Beats by Dre. Dhe i marrim gjërat me radhë. Në fillim fare flasim për dizajnin, përkundër asaj që mund të mendosh, sepse në fakt duket si një objekt, një pajisje e madhe, por do të çuditesh nga se sa i vogël dhe se sa praktike është në fakt. Materialet e përdorura janë sigurisht pjesën e sipërme që të ndjehet rehat në pjesën e kokës dhe mos të bezdis. Materialet dhe më të rëndësishme në fakt janë pikërisht tek pjesa e veshit, të dy sfungjerët dhe kjo pjesa sintetike që mbulon sfungjerët në fakt është një material i cili është i dedikuar për të qenë i rehatshëm me veshin, delikat me veshin, dhe nga ana tjetër është edhe rezistent ndaj djersës, sepse tani do ketë djersa aty diku vërdall. Nga ana tjetër pastaj është e gjitha polikarbonat dhe është shumë e rëndësishme kjo çështja e thyrjes së të dyja kufjeve
për transport shumë herë më të lehtë. Sa i përket pasaj dizajnit, është i gjithi i kuruar, sepse sigurisht ka firmën e Dr. Dres, wireless thot këtej, solo thot këtej dhe i ke tashmë të shkruajtura këtu right dhe left, që të mos i ngatrosh, sepse po ta vësh re ka një farë pendence në fakt dhe është shumë e rëndësishme se si i vës, nëse i vë në anën e kundërt, nuk do të rinë rehat në vesh. Pastaj kemi sigurisht logon bën, bicin në të cilën nuk mund bësh asgjë dhe poshtë asaj ke pasaj butonin me cilin e ndes dhe poshtë butonit ke sigurisht indikatorët, treguesit e baterisë. Poshtë treguesit baterisë është pikërisht kjo vrimza e vogël ku mund të futesh fishin për karikim, ku është e çuditshme edhe pse nuk është USB Type-C, vazhdon të ngelet micro USB, kanë bërë ca përmirësime për sa i përket baterisë, për cilat do të flasim pak më vonë. Tek veshti tjetër pasaj është vrimza e vogël e cila përdoret si një aux, pra në rast se nuk do t'i përdorësh si wireless, por do t'i përdorësh me wire, mjafton që të lidhësh kabullin dhe me pjesën tjetër ta lidhësh me aparatin tjetër dhe mund ta përdorësh për qef. Dhe nga ana tjetër pasaj është ky butoni i cili është kësaj radhe i shtypshëm, logoja e Beatsit tu, për të bërë play pause dhe për të bërë telefonata sigurisht, sepse ka dhe një mikrofon të integruar të dedikuar të gjithin për telefonata. Kto përsa i përket çështjes së dizajnit, të cilat në fund fare kanë një qëllim kryesor që të ndjehen rehat në përdorim. Tani, përsa i përket përdorimit të tyre, duhet thënë se s'bën që jetëgjatësia e tyre është goxha mbreslënse, sepse po besoje arrin deri në 40 orë përdorim. Pra një solo 3 wireless. Nga ana tjetër pasaj kanë bërë goxha përmirësime për sa i përket karikimit, sepse është ajo për të cilën po e thënë në fakt. Vazhdon të ngelet micro USB, nuk është Type-C, por që gjithsesi ka një farë versioni të fast charging i cili të mundëson që për 5 minuta të kesh deri në 3 orë playtime. Në përfundim do t'ju them se ai mikrofoni për cilin ju fola është i gjithi i dedikuar për telefonata cilësore, duke munduar që të anulloj të fshi në mundësi zhurmat e tepërta. Dhe nga ana tjetër në fund fare pasaj duhet t'ju them që sigurisht që është një produkt i dizajnuar për komfort, ama nga ana tjetër nuk është një produkt i cili do të rezistonte në çfarë do lloj kushte, sepse tek Beats, tek përgjithsisht tek pjesa më e madhe e produkteve të Beats nuk kemi akoma waterproof, por që gjithsesi le të shpresojmë që në të ardhmen do ta zhvillojnë, do ta rregullojnë këtë problem, le të themi të vetëm të produkteve. Dhe është një produkt premium i cili të mundson që ta përdorësh rehat në përditshmërinë tënde. Dhe kaq, këto janë gjërat kryesore për sa i përket Solo 3 Wireless. Dhe në mbyllje duhet thënë se vjen në disa ngjyrat më të preferuara, më të dashura deri tani janë azuli, bluja, e zeza dhe red, sidomos nëse ke një iPhone red, sigurisht që një palë Solo 3 red do shkonin shumë me iPhone-in tënd dhe ju dini shumë mirë që këto produkte i gjeni tashmë tek Electronic Line, të cilët i gjeni sigurisht tek dy dyqanet e tyre fizike, tek Rruga Minepeza dhe tek Sheshi Wilson, por edhe tek dyqani online, që është electronicline.eu. Thënë kjo, kemi thënë gjithçka kishim për Geek Roomin e kësaj jave. Gjithë mirë, shihemi. Kanë si fundit që ti bësh share kësaj videos në live streaming në Facebook, në Tv Albania, për të bërë ti pjesë e një prej 3 quizave që do të publikohen sapo të mbyllet emisioni në fakt. Nga dyqan taksi do të merrni dhurata, nga Alba Game do të merrni dhurata, nga Electronic Line do të merrni dhurata. Kështu që mos nguroni, bëni share, shtypini atë butonin aty dhe njëkohësisht na ndiqni në emrin Tv Albania në Instagram, në Twitter dhe sigurisht dhe në YouTube, ku gjeni sigurisht të playlistuara të ndara në playlist të gjitha videot e emisioneve që qarkullojnë këtu në Tv Albania, dhe njëkohësisht na gjeni dhe ne tek playlista e Geek Roomit ku kemi bërë shkutizime produkteve të ndryshme. Me qira fjala sapo i bëm shkutizim Solo 3-shit, Beats Solo 3-shit, dhe duhet ju kujtoj se s'bën që të shkarkoni aplikacionin My Vodafone për të qenë gjithkohës të informuar për balancën tuaj dhe për të bërë pjesë të gjitha shërbimeve fantastike që Vodafone mund t'ju mundësoj. Unë i thash të gjitha dhe duhet ju përshëndes, do takohemi përsëri javën tjetër. Ky vazhdon të jetë Geek Room, vazhdoj të jem Jonka, gjithë të mirat. Mirupafshim. Yeah.